Toka është da gjë për ne. Këtu bujësin duhet të trajtojmë jo vetëm si mënyrë të jetës, por edhe si potencial për zhvillim ekonomik të komunës dhe shtetit tonë. Me ne rrugët janë të hapura. Vreshtat dhe kultura tjera bujësure për cilat kujdesim mbarë zëllë do t'i avancojmë si pas standardeve evropiane. Rauveci si kryqytati bujqësisë së Kosovës, potencial për sukses. Për Rauvecin Europian, profesor doktor Idris Vahapi, voto PDK 99.